edhe të uh, bashkësia ndërkomtare të ndërimet po edhe të Serbia pse jo. Tjeni të bindur që partia demokratike nuk i ikë rolit të vetë dhe përgjësis vetë që ka në këtë proces, e thashtë në, fi, në fillim të elaborimit tim dhe për këtë tjeni të sigurët. Mirë po, në këtë fazë, kur kryministri i cili e ka për dëtyrë kushtetuse që të alhejsh të proces, dhe është duku të alhejsh me këtë proces, e ka një dokument zyrtar të dërzuar nga dy shtetet të fuqishme, të cilat ka një rol të pazëvënsushëm në këtë proces, e mban të fshejur atë, nuk jav të regon as i derve opozitar, nuk jav të regon as deputet, atë nuk i takon partijës demokratike, nuk i takon partijëve opozitare që të dalin dhe të dhanë përgjigje, dhe të marrin përgjithsi që nuk i takon për para se institucionet qëtetërore të avë një gjithë të tjilë. Nuk mund të vendosim Uh, qërën për para kuajve. E qërë, por nëse i këthejmë i zotë që situatës kur u uh, uh, folat herë për një, një projekt që egzistante, të thuës e egzistante për uh, levizin e kufive, shkëmbimin e oh. teritorëve të populatës. Ideja e korrigjimit e kufive. e korrigjimit kufive, uh, shkëmbimit, thuhej atëherë, uh, vetë vendosje e patë marë një rolë caktum opozitar dhe patë organizu protesta aso kohë, duke i parapri, duke e, e pengu étrisa. një proces e që do të mund të kishtë të qenë i dëmshëm. Dhe tash, nëse ju konsideroni që procesi aktual është i dëmshëm, duhet të reagoni në një mënyrë. Nëse konsideroni se e e pengimi qart. procesit është i dëmshëm, sërish duhet të jabëni me dje kriminalitës. E, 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 e cart, por reagimi edhe në atëkoj i vëdëvdosis ka qenë pas reagimi dhe pas ka qenë një vëprim i vëtëvendosis për para se një dokument ose një ideje t'il ka është elaboruar në publik. Mirë për për teja saj, mendoj që një nga kritikat më të mëdha që mërë sot partia demokratike, si partia opozitare, është pse nuk për përdor teknika, strategjit e njëjta të të bëri të opozitës si kur vëtëvendosja. Dhe ju e dini shumë mirë që Kosova dhe sot e kësoj dite është duke i vujtu pasojat i një opozitet të t'il të dhunshme, e cila e kalën Kosovën të izoluar që gjash vite për Përsoj pa liberalizim të vizav, dhe thënë drejten edhe ka humbur shumë mundësi që kjo marveshja për vëndimtar të ishte arritur vite e parë, sepse edhe në të kaljurën e edhe në këtë studio kë kemi diskutuar për dritarët dhe mundësi realit arritës një marveshje. Mirë për jam penguar dhe jam pa mundësuar nga një opozit shumë edhënshme dhe shumë destruktive në atë proces. Kurse tani, këj kryminister, që është për mendimin tim me i paft dhe jo i gatshëm për të rritur një marveshe për fundimtare, nuk e shfizan disponimin dhe në bështetjen të pare zervë të opozites për të rritur marveshe.